njerëzit tonë kështu. Mirë, për, unë nëse jam vetë I mirë, çfarë mund bëjnë shëshëni? Edhe në vërtet na duket logjike. Apo, tash keni 1 milion njerëz ose 2 milion në Kosovë dhe thuhet, tash çfarë mund bëj unë një njerëz jam mes 2 milionëve çfarë mund kriju? Ti bore tandem, pse? Pse do të dorëzuar? Qëllimi I psikologjisë dhe I psikoterapisë është të na bindë dhe të na krijojë opinionin se ne jemi unikat, jemi të papërsëritshëm. Çdo gjë që bartim me vete është element vlerësues, jo denigrues. Unë gjithë një e përmendi, qëndrimi ose pozicionimi I Zotit në raport me njerin është vetëm optimist, vetëm vlerësues. Askë nuk e logaritën mbeturin, bajni mend, shumë rëndësishme është kjo. Askush tek Zoti nuk logaritet I pa vlerë. Para mendojni, t'ja mbjellish njerit këtë. Edhe ai ta kuptoj se është me vlerë. Në mesin e krejt atyre që I thonë se ti s'ke vlerë, ti s'meriton t'jetosh, apo mos dil, mos të të shohim.